16 ditëve të para të këtij viti janë evidentuar dhe ndërshkuar 13 raste të tentativës për kalim të kufirit me dokumenta të falsifikuara. Policia kufitare dhe migracionit ka shtuar masat për parandalimi dhe goditjen e paligjshmërisë. Sipas dënave janë proceduar penalisht 13 shtetas për falsifikim të vulave, stampave ose i formularve, në vim të punës për goditjen e aktivitetit të kundralishëm, në detim të falsifikimit dhe përdorimit të dokumentave të falsifikuara. Shërbimet e stacionit të policisë kufitare Kapshtic, si rezultat i masave të shtuara, kanë intensifikuar kontrollet për dokumentacionin që përdorin qytetarës në dalje apo në hyrje të Republikës së Shqipërisë. Nga data janar dhe deri dje, nga ana e këtyre shërbimeve gjatë kontrollave të ushtruara në dalje të Republikës së Shqipërisë, janë konstatuar 13 raste të falsifikimit të vulave në pasaporta, të cilat janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Në lidhje me këto raste, veprimet e mëtejshme janë kryer nga specialistët e seksionit për krimin ekonomik financiar në Drejtorinë Vendore të Policisë Kosovë, të cilët në përfundim të veprimeve për xhorast kanë proceduar penalisht në gjendje të lirë 13 shtetasit. Materialet në ngarkim të tyre kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parë Korçë për veprime të mëtejshme.